Sot zhvilluam një seancë dëgjimi në ambasadën amerikane në Prishtinë për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Mirënjohës dhe e palëve të interesuara të pranishëm për ndarjen e pikpamjeve dhe ekspertizës së tyre. Ne vazhdojmë të avokojmë për zbatimin e të gjitha angazhimeve të dialogut. Ishte ky njoftimi i ambasadorit amerikan në Kosovë Jeff Hovenier pas takimit që zhvilloi me përfaqësues të institucioneve dhe partive politike në vend. Mes tyre të pranishëm ishin në kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lutfi Haziri, zëvendës kryeministja Donika Gërvalla, ministri Nena Drashic, ministra Emilia Rexhepi e përfaqësues të tjerë të partive politike dhe institucioneve. Kryeministri Albin Kurti nuk ishte i ftuar. Teksa në ambasadë zhvilloi takimi, 10 qytetarë protestuan në Prishtinë për të kundërshtuar krijimin e asociacionit. Para Teatrit Kombëtar të Kosovës, ata i bën thirrje qeverisë që të mos pranoj Sajednicën. Qeveria e Kosovës u dhe që nga Kurti kundërshton themelimin e asociacionit, ndërsa SBA thekson se ka ardhur koha që ai të formohet. Organizata Gjermane Friedrich Ebert Stiftung, në partneritet me Institutin Europian për Paqe, publikua një draft statut të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Aty thuhet se drafti është hartuar në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës.